Dhe të dashur miq, pjesën e dytë të emisionit kemi vendosur të flasim për artin e fotografisë me një fotograf shumë të njohur nga Kosova, i cili pasionin e tij e shpreh sigurisht nëpërmjet fotografitë që i shohim ne çdo herë nëpër rrjetet sociale të shpërndara nga ai. Ne çdo herë kur shohim vende të bukura, inspirohemi dhe mundohemi që të shkrepim fotografi të bukura, por ndryshe është syri jo, ndryshe është syri i fotografëve. Cilat janë ndoshta vështirësitë që i ndjekin fotografët përgjatë realizimit të një fotografie? Dhe shumë çka tjetër do flasim në këto minuta me Meriton Dajakaj. Përshëndetje nderuar dhe faleminderit që na erdhe. Përshëndetje Aida, faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi me u konë në emisionin tuaj. Është kënaqësia e dyfish, kur e dim që kemi mysafir edhe nga Kosova. Faleminderit. Faleminderit dhe privilegj. Meriton, me qënë se të kemi për herë të parë në emision, më interesojnë si lindi dëshira apo pasioni ju për fotografin, kush e zbuloi dhe cilat janë ato fotografitë e para që i kujton ti të karierës tënde. Unë me fotografi kom fillu e rrëth 15 vite më por. Ato hopat e por, shtysa me fotografi, ishte pike zlohu, i cili filleje më mirë me fotografi. Ke pas inspirim, do më thënë. Duke e po aton, filleje aja dëshira, aja kurreshtja, që unë të vazhdej me fotografin, edhe thuj se bënë mbi 15 vjetë, me aparat në dorë çdo herë për me dokumentu vende ndryshme, tema ndryshme të fotografisë. Po, unë do dëshiroja që më njëherë t'i shfaq regjia në përmjet ekranit fotografi, t'i shojmë edhe në prapavi, por sigurisht edhe shikuesit tanë, këto fotografi kaq të bukura dhe kaq unike. Më thuaj, ne e shojmë vetëm atë të bukur në fotografi, por nuk e shojmë atë prapavin, se sa ka qenë e vështirë për ty t'i realizosh këto fotografi, ajo pjesa teknike, sa ndikon dhe sa e bën që duket një fotografi më e bukur. Atëherë, për mu fotografia është artë. Për me realizu një foto të bukur, do shpeshe shpenzojna shumë ku, për me shku me një vend caktum, për me realizu një fotografi që publiku nuk e dhenë edhe në vështirësit me qka hosëm na. Sigurisht. Kjo është një fotografi e delfinit, cilën e kom realizu e në Vlorë. Ka qenë koha e pandemisë me COVID, ka qenë ata mujtë ku ne këna posë mas shumë të stres, dhonë të shku të dokumentu shumë ngjarje, probleme edhe vendosa që do ditë me morë pushim edhe me u shkëput nga kjo realitet që jem aktualisht. Pa. Edhe për fatë shkova në Vlorë, edhe vendosa që me bojnë një shëtitje me anije në dy ishët që jenë matë bukur që i ko Vlora, Sazonin dhe Karaburunin. Edhe gjatë vojtës në këtë dy ishuj, ishte kapiteni anijes që më njëftën, që mundëm me posë na delfin gjatë udhimet. Për mu ishte diçka absolut të kishte... Edhe ma e bukura e këti udhime. E pa imaginushme. Ma e bukura pose është jenë dy fotografit që mundë me thonë jenë fotografit më cilësore që në realizue të delfinit në Shqipëri. Thonë nuk ko fotografi... E nisëm me më të bukur atë tërë. Nuk ko fotografi do me thonë këti lojët që dikush ka rritë me kësh kualitet të fotografën delfinit. Duke posë dhe në pasu që në fotograf e kisha edhe dronin edhe aparatin, edhe ishte aja knesia që me i frafue. Në thonë, ka zot në ashta një 2-3 minuta shfoqja tyne, kanë qenë 4 delfin, po për këtu 4 minuta i kom bo ndoshta mbi 2000 realizime frafis. Wow! Bravo! Ishte aji dëshira vetëm shkrep për me nxjerrë më të bukurën. Definitivisht. Po e shohim edhe një fotografi tjetër edhe kjo ndërlidhet me sa po e shohim me situatën e pandemisë dhe COVID-19. Kjo është dhe fotografit dhe një laborator me sa po shohim. Më të vështira që e kom realizu, kjo është ndërlidhe me aton të porën që thash pej shkputës pej COVID-it. Këto kanë qenë rostet e pora të COVID-it, ku kjo fotografi është realizu në institutin
e shëndetit publik. E shëndetit publik në, në Kosovë. Për posë sfidave, dhe më thonë, më vesh, me posë shumë, shumë kujdes në çdo sen, se ishte rastet e pora dhe na nuk e dishëm qa pëndohet, dhe në qëfarë së mundi është, qka mund me, me paracit, edhe i kom përafu këtu dy zojna, që me të vërtetë të një quaj dy heroina, heroina, definitivisht. Që kam bohe shumë, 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 shumë për Covidin. Po, edhe kjo një fotografi shumë e bukur. Meriton, si, si dhe sa ndikon teknologjia apo përsosja aparaturave në zhvillimin e artit fotografis? Kuetve të fundit, teknologjia është duke avancu me hopa shumë mej. Por për me realizu një fotot bukur, nuk është gjithmonë domosdoshme me pos teknikën më cilësore. Mjafton ti jesh në vendin e duhur, kohën e duhur për me realizue një fotografi. Fillimisht ata kesh një sy artistik, besoj mbi gjitha. Padyshim është kodri një nga këtu që thashë nuk ka problem aparati, është një kaprodhë në sfond. Unë jëmë shumë me qëllimin për me realizu një përëndim dillit. Dhe duke dhe ja i bot testet, duke i bot testet që na fotografat i dina këtu së tingsat e këtu, në atë momente më shfoqër kaprulli. Dhe në ishte gjithë shka befasi e pa me ndume absolut, por që shtë të qërshia në biturt po. Që e zbukërej. Komplet veprën, po. Meriton, sa është e vështirë për ty të, të ndash ko, të jesh i pranishëm në atë periudën kur lindë, përëndon djeli, kote vështira, stinët e ndryshme, ndo njerë djelë, ndo njerë shifë, kjo sa të merë ko me interesant? Gjithë fotografi që ti me ndonë me realizu, gjithë mund i ko ato pra paskenat e veta, sfidat që shikusi, nuk ishe. Na gjithë e shumë e din një fotografi që nga kjo marë shumë komente pozitive, vazhdo kështu, vazhdo kështu, por kur kush nuk e din që ka ndohë. Për mu, mendoj që kuha me bukur e fotografis, apo që na quina një golden hour, është lindje edhe në perendem. Por në këto dy ku që na vendosim me bo fotografi, mund tjetë edhe faktori e kohës, mund të ketë qi, mund të ketë bor, shumë veshtirësi, më thonë gjatë realizimit e, të një fotografie. Këtë, këtë fotografie kom realizue në kufirin mes Shqipërisë dhe Malit Zi, kushtet kanë qenë jashtë zakonisht e vështira. Jem të furë për një 1200 km rrëthim, mbi 6 orë vetëm vojtje në këmë për të shtigu, me një qonë që ki mbi 15 kg, pa isje aparata, tripod, ushqim, vesh bothe e këtu, për me mujtë me arritë një fotografi që të petë ndenë. Dhe shumë me shumë herë, ko sfida që na dështojna, nuk mundna me shku në ven, është muti faktori kryesor, që e bën që mësë me mujtë një fotografi me realizuaj. Meriton me intereson pëse ki përgjedhur të, të ti punosh, ndoshta ose të, të punosh në fakt për këtë pjesë, për këtë fush të fotografis dhe nuk e fokusuar ndoshta ta jo më komerciala, për të kjo më unike do e kësha quajtur. Komerciale a themi fotografi shumë me qifte, fotografi me... Natyrën e kom pasion. Kom shumë dëshirë me dollë me vizitu vende dhe një kësisht gjatë këtyne vizitave e marrë dhe aparatin që me i dokumentu bukurit si në Kosovë, si në Shqipëri. Uaf, sa e bukur kjo! Për mes aparatit. Që shumica e personave nuk mund me shku edhe të gjithë habitën me çfarë bukuri kena. Për ndryshe, unë e kam edhe fushën me komercole, që është me fotografë ndryshëm
ku bëna fotosesione, kom edhe kompanit temën që pasadej. Bravo. Pikresh për dorsma. Po besoj që kjo të flenë në zemër, më shumë. Po kjo është edhe artistike që ne e bëj vetëm... Pasioni jatë. Pasion që tjertë të shikojnë bukuri, që unë i vizitej edhe mjo risjel atyneve për mes artit të fotografisë. Po, meriton, sa vlerësohet puna e një fotografi nga institucionet, sa të mbështesin institucionet në Kosovë? Ose sa të demotivojnë? Është një pyetje që për mbështetje ka kurse ndryshme të fotografisë, por fatkesisht janë shumë të pakta. Mundo, për shembull, këtë është një fotografi po, ja që e kom fitu një qmim, po. Vendin e porë në sport dhe rekreacion, ka qenë pikërisht nga Ministria e Kosovës dhe Shqipërisë, po. Në ditën e 17 shkurtit. E 17 shkurtit pavarësisë së Kosovës. E kjo është fotografia me dy parashutist, me dy flamuj ndryshëm. Të më thonë, këtu jenë gora që jenë më të rolla. Besoj nuk ka qenë spontane kjo fotografia për parashutistët. Ka qenë organizuar, besoj. Këta e kam pas një performancë. Po pra, me qenë se 17 shkurtit. Nëse fotografë nuk jenë na... Nuk i keni ikur. Në një uri që kam e pos një aktivitet, por fatmirësisht kam qenë i praneshëm, edhe e kom dokumentue. Unë është për mu, zhondri më i bukur i fotografisë, është fotografia zhurnalin, apo ndryshe që ne quajmë fotografi gazetareske. Gazetareske. Është, më thonë, më e bukra që një fotograf dëshirën me arrit. Se nuk ka skenar, nuk mund është me manipulu, gjithë shka ndodhë aty për aty, nëse jenë kuën e duhur, e realizën fotografin për ndryshe, nuk thejet në bas. Po, përveç këti qëmimi, sa gjenë për krajën nga institucionet? Them të drejten, për posë këty në gorave që ko, nuk ka posë do një benefit të tërë. Sa vlerësohet arti i fotografisë në Kosovë? Ma herët nuk u vlerësu me ndeshëm, tani ka fillu edhe nga audienca, apo edhe nga qeveria, apo ministritë të ndryshme, si që cika me qmime, po këtu gjithë mënjen në ditë caktume, ndo një fest, ndo një aktivitet që mbohët, edhe bojnë aktivitetet të ndryshme, për me imbështet si fotograf të rinë, ashtu të dhe... Mendoni që ka ndikuar paka shumë edhe rjetet sociale dhe promovimi juaj i artistëve në rjetet sociale dhe në një farë mënyre shihet më mirë dhe më qartë puna juaj? Kjo është padyshim, dhe një shtyllë shumë e mirë që punën që e bojnë ana me plasu për publikën edhe bosë punës tonë edhe normal edhe vlerësumi edhe një kosisht edhe përdorësma që e përmene, ko klientë të ri, dhe nështë një diapazën shumë i gjonë që ti gjenë përkrahje, apo e shikojnë punën tuaj, më së thëmë mira vetë, dhe kjo është një plus, apo një shenë shumë i mirë për gjithë artist, mendej. Po, saktë. Momentalisht edhe në komplet rjetët sociale, e ndo më thonë të fokusum vetëm me plasu atë, klikime, marketing, në gjithë shka është ka ndodhë atë. Po, definitivisht. Cili është mesajë që për cilë në përmjet fotografive tua? Unë mundona që në gjithë fotografi, në gjithë shkrepje, me posë një mesajë. Ko dhe shumë fotografi të tjera, në honë të ushtarve, ndryshëm, të heroinave që i quajta, nëse cilën fotografi që është e bukur, që është artistike, e ko dhe atë tematikën e vetë. Po atë tematikën e vetë, atë bukurinë e vetë, që unë e përshkruj për mes aparatit. Po, qëfar mendon se e bën më artistike një fotografi?
Nga syryt këndvështrues. Po është një pyetje që problemi është me një gjithë. Zgjidhja. Zgjidhja. Ndoshta është Ndoshta pasioni më shumë ndaj fotografisë ose përkushtimi më i madh ndaj saj. Edhe këto unë kesh të cik. Unë ndoshta këto vitet që kom su shumë për fotografi, që më interesu shumë, edhe gjithmonë me plasu sa më bukur, në gjithë lokacionet që në shumë ndryshme, që tjertë nuk i kam vizituë, jenë edhe në shumë faktur që ndërlidhen që nuk përmejnë ashta me gjithë atë fjollën adekuate. Adekuate. Ok, cili është vendi që kesh shkrepur shpesh fotografi dhe nuk të bezdiset asë njëherë, dëshiron çdo herë të shkrepësh në jetin vend? Është pikërisht kjo pote, kjo pote që për në shëqërën, është Rruguva. Rruguva gjithse i kohë një 14 shotra. Dhe për mu është vendi më i bukur për me realizu fotografi. E kemi vrejtur... Jumë të furit dhe për Kosovë. Po, e kemi vrejtur edhe në përmjet rrjeteve sociale që të kemi pa që më shumë si kur të tërhekin vendet malore. Je edhe alpinist, mendoj vazhdimisht je gjatë gjithë kohës edhe në majat lartat, në mënyrën më të mirë për të shkrepur një fotografi më të mirën, apo ja? Ke shoqëri që të shoqëron dikush? Në... Pa dyshim, pa dyshim. Sigurisht që nuk je i vetëm. Në gjdo shkrepje teme, apo në çdo rrugtim e kam edhe një shoktimin. Fotograf prap? Është edhe fotograf, por pas që është fotograf, fatkeqësisht sot nuk mujti me qenë edhe pjesë e emisionit. Po. Është Shpëtim Kaliçani. Po. Cilën e përshëndesim. Është radhën tjetër bashkë. Njësi më i mirë i të gjitha shtigjeve Kosovë apo jashtë Kosovës. Faktikisht dora djathtë jotja. Më thonë, në gjithë teren, mu më mjaftën vetëm koncepti që ka du të realizaj, dhe bost tina e gjena vendin, shkujna pa dyshim sfidat që kemi rrugës, edhe i realizojna këtë foto. Që kjo është një foto për mu... Do me thënë se? Ndërë matë bukrat, duke e përquen një mesaj që momentalisht në verit vendit situata është pak e tensionume, ku çdo dit sulmuhen ekipet e gazetorve, gjuhën gjësende, për këtë fotë kom qëndrua rrëth 8 orë minimumi me njësin speciale të Kosovës. Bravo. Për me sjell në ngjarje tyneve ditore në mënyrën më të mirë të mundshme nga ona ime. Po. Ose si fotograf. Po, për gjithë ata që nuk e din, ti tregoj me të shikuesve, sepse u përmendëm disa herë ne gazetarët, ty të lidh edhe gazetaria me që nëse punon në televizion në Kosovë, në televizionin ATV, dhe e ke gjetur veten aty? Fotografia edhe kamera jenë ndërleta. Po, definitivisht. Vetëm këtu që është një shkrepje, aty ko shumë shkrepje dhe vazhdushme që bohët video. Në ATV jam si kamerman, kom gjithë vetën shumë mirë, një staf i mrekullushëm, që shfizoj rastin të i përshëndes gjithë kolegët, është një ndinë shumë e mirë. Meriton, për të realizuar një fotografi kaq perfekte, sikur të gjitha që i pam deri më tani, sigurisht për cilën edhe rreziqet prapa këtyve fotografive. Të kujtohet ndonjë rast ose ndodhi që të ka ndodhur ndonjë rrezik të mundshëm gjatë shkrepjeve këtyre fotografive, sepse të jesh në maja të larta nuk është edhe lehtë, sigurisht duhet pasur parasysh se mund del diçka. Pavarësisht natyrës, që mundesh me hos, në rreziqe kategoria që e quajta më herët gazetareske, është elita e fotografisë. Gjithmonë të jenë përbollje me ndonjë sulm, ndonjë send papritur që ty të ndodhë.
Unë astrofit të ushtarit nuk u ndala shumë, po ka qenë më shumë se gjysë ore, rrugtim në këmb, bi shumë grupe të organizuara që ishin në rrugë, e me qindra automjete që kishin kriju barikada, që unë me arrit në pikën kufitore në jarin që u realizu afrofi. Aty mund është me hosë në çdo moment nga një sulm i papritur. Vërtet. Që ti as nuk je i përgatit, as nuk mundesh me ditë çka do ndodh mas në metre që ti je duke shku. Më thonë edhe që kanë qenë provokimet jashtëzakonshme nga pola serbe deri na sa kem qëndruar aty. Dhe deri sa kanë dalë këto fotografi kaq perfekte. Mund të them i kom realizu 4-5 fotografi, po ato 4-5 fotografi mu ka ndosht në 8 orë për të realizu. Jam pëlqyer? Pa dyshim. Nga publiku? Pa dyshim, pa dyshim. Kanë qenë dhe fotografi që jenë shpëndo me qindra herë në për media, për tolle ndryshme që i falemderoj për supportin. E bërë tyre, po. Meriton, çka pëlqejnë më shumë ti rrethi, shoqëria, por edhe publiku më i gjerë që të njohin nga veprat e tua, do kisha thënë. Çka komentohet më shumë ti? Dhe çka bëhet like më shumë ti? Cilat fotografi? Ato që përmendëm? Ato janë elita, elita për mua, pastaj vazhdojnë fotografit e natyrës, bukurit, vendë ndryshme, ka qenë edhe një ndër ato që është edhe e delfinit, që ato ne kam edhe të stampume në Getty Image, është një fotografi shumë rrallë, shumë unike, që është realizu në brigjet shqiptare. Pa. Ma e ka qenë një shka që nuk e kam me ndu që në atë u them, do të hosën e në delfina. Po, Meriton, unë të falemderoj shumë që u bëre pjesë e ritmi ditës, por para sa përmbyllim në këtë bisedë, ishte shumë kënaqësi që të marrim këto informacione dhe të shohim nga afër edhe punën tënde ta promovojmë në emisionin ritmi ditës. I kemi aty ca pyetje që duhesh të përgjigjesh ti në tre nga ato, duhesh të përgjigjesh tre, janë jashtë profesionit dhe jashtë kësaj që folëm deri më tani. Duhet të përgjigjesh tre nga ato. Të shohim se çfarë do të qelloj. Hajde, na lexo. Muzika çdo herë e dëgjoni në vetur. Cila është? Kryesisht muzika që dolin treja. Komercialet. Komerciale. Edhe pa dyshim që edhe rrugtimin nga Kosova në emision e bëra me muzikë. Cilën për shembull më shumë ti e dëgjove? Tash të nuk e dija me përmend këngëtort, po është Dytuni, ko muzikë popullore që ndëgjej. Mundona gjithmonë me u konë në ritë me muzikën, se çfarë po, ta bësh një përzierje, jo i fokusuar. Një miks muzikave apo të artisteve ndryshëm. Nuk e kam probleme, edhe popullore me ngu, apo normal. Varësisht rastit dhe disponimit. Po. Kalojmë tek pyetja e radhës. Hajde, mos qëlloj, besoj më e rëndë. Afona sem për fafi. Hajde. Cili kujtim do dëshironi ta shlyeni për këtë vit? Me qënë se jemi në fund vit. Nuk kam në farë kujtimi që kisha dosht me harru. Do një rast kështu më emocional ose më të mërzitur ose... Nuk më i me gjithë, fatkesisht. Mundon e dënë që me gjithë sen mu konë... Ta te i kalosh me... Ta te i kalosh dhe mu konë gjithë shka mirë, shtu që nuk kom në e farë... Rastit përcaktuar. Kujtime dhe në sen që... Okej, nuk po në gushtojmë shumë. Nuk po më qëllojmë vitet e mira. Vashtojmë me tretën. Aj, para poku i paska... Hajde. Kur bini në gjumë, a e mboni të ndezë telefonin ose silent? E fikni komplet, ose silent, ose... Telefonin... Ose me zë... Telefonin gjithmonë e mboni në ndezër, asë njëherë të fikur apo silent,
kur nuk mundemi me dit gjatë notës, a mund të ketë do një urgjens. Më thonë, kjo e treta, për ndërlidhët me dytën. Me dytën. Kështu që gjithë mund e mboj të ndezur, mund të më telefonen e kusht, më rëkëkëj në e mik, apo jafëm do një ndim. Kështu që kështu jem super. I sinqert ishte. E kalove provimin me sukses. Shumë faleminderit. Meriton, ishte shumë kënaqësi që të kisha përballë, në të vërtetë këto fotografi që unë i kam parë, besoj që ndoshta disa nga shikuesit edhe nuk i kam parë, për gjithë ata që duan të shohin fotografi të bukura, mund të gjejnë edhe në faqen tënde të Instagramit. Unë personalisht u fascinova kur e pash këtë punë kaq përkryer dhe prandaj që të ftova që të jesh pjesë e emisionit për të folur për prapavit e këtyre fotografive, sfidat që i ke pas, dhe më thëmë, për gjatë realizimit këtyre fotografive. Ne besoj dëshimi për çdo rinjësi tjetër të ndën, të uroj shumë suksese, shumë fat dhe shëndet mbi gjitha. Me shumë kënaqësi, faleminderit shumë e një herë për ftesën, ishte kënaqësi të vija në emisionin tënd, në këto hapësira këtij televizionit, për çdo gjë. Do jemi në kontakt. Do jemi në kontakt. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Atër, mi se dashëm, ne kështu da përmbyllim edhe këtë bisedë me fotografin nga Kosova, Meriton Dajakaj, i cili na foli rreth artit të fotografisë, rreth pasionit të ti dhe vështërsi që ndjekin rreth këti profesioni. Ne këtu do e përmbyllim me një pikë muzikore për të rikthyer prapë dhe për të vazhduar edhe pak emisionin, nuk e di edhe sa minuta, pas kemi edhe pak minuta të ngelura, shkoj me një këngë dhe rikthehemi pas pak.